Përpos futbolit, kë vikend është edhe në hijen e Formula 1, zonja zotrinë, është shpërblimi i madh i Kanadës, sonte është kualifikimet për shkak të ndryshimit të motit, jo po të periudhave kohore, na bjerë në vonë, apo në praktikë. Kjo qualification është sonte në orën 22 e gara nesër në orën 20 dhe ku tjetër post në Art Sport, në Art Motion e shiqani edhe këtë garë tepër interesante, një garë cila nga practice, nga ushtrimet të cilat janë zhvilluar dje edhe apo sot herat në mëngjes mjepin co shpresa se mund të ndonë do një befasivi që të regojë që për momentin garën apo kampionatin e dheq Max Verstappen me Red Bull Honda me 107 pikë, i dyti është bashkë kolegu Sergio Perez nga Meksiko, i pari kjo është holandez, pra nga Red Bull Racing Honda RBPT me 117 vota apo pikë të fituara. Vendin e tretë është Aston Martin, kur kushtu në këj ka menu këto, është Fernando Alonso, vendin e katër Lewis Hamilton, pestin George Russell, gjashtin Carlos Sainz, edhe pasaj shtatin Charles Leclerc, këta dy të fundit janë të Ferrarit, Kusulkuqja, edhe këtë vetë me probleme, e kom fjallin pro Ferrari, unë jam me Ferrari në kështu, si me Liverpoolin, që dhe një kongë, gjyra kuqë shumë i gjanë. E, qka ka ndodhur në ushtrimet? Ushtrime ka fituar 1-2 Mercedesi, edhe ato të dytë Lewis Hamiltoni ka ndonë venë e parë, George Russell venë e dytë, edhe në pytjen entuziasmike të gazetarës, a do të thot kjo që ndoshta mund të fitoni këtë gara, apo të rezistoni Verstappen, Hamiltoni ka ndonë një obre se veç ushtrimet kanë qenë. Por, definitely, kemi një kerë më të mirë, thotë, Hamiltoni, mbetet të shiet tash kur ndodhin kualifikimet sonte në orën 22 e pas edhe gara nesër për të pas se qka ndodhin me të vërtet në këto gjirot e practice, e ushtrimeve. Duhet thënë që njën nga këto gjirot zgjati vetëm ca shkurt, vetëm 12 drivera hypën apo ishin në mundësi të bënin gjiro, ndërprej sepse kamera e mbrendshme e stazës nuk funksionante, ishte një kamerë që përdoret për çështje të sigurisë dhe stewards vendosën të ndërfrejnë një nga sesionet e ushtrimeve. Pra, në orën 22, sonte është kualifikimet, nesë në orën 20, është gara e madhe, shpërblimi madhe i Kanadës në Formula 1, Verstappen i pari, Perez i dyti, Alonso i treti, Hamilton i katërti, Russell i pesti, pra kemi Red Bull, Aston Martin, Mercedes, pastaj Ferrari, dhe pastaj vjen i dyti nga Aston Martin, që nxen vendin e tetë, është Lance Stroll nga Kanada, edhe natyresht është një nga darlings të garës apo tifoz të vendor do të prorosim për ta, edhe juftoj të jeni ku tjetër post në Art Sport, në Art Motion, për të mbëpar edhe një garë të madhe të Formula 1 ekskluzivisht vetëm në kanalet tona.